Gjykata e apelit ka vendosur që ta shtyjë seancën ndaj Oliver Ivanovicit, derisa të merret vendimi rreth kërkesës së avokatëve mbrojtës për largimin e antarit të trupit gjykues Driton Muharemi. Në gjykatën e apelit nisi shqyrtimi i rastit të Oliver Ivanovicit dhe të katër akuzuarve të tjerë. Mbrojtja e të akuzuarve kërkoi përjashtimin nga kolegji i apelit të gjyqtarit Driton Muharemi, thanë se kjo kërkesë u bë për çështje parimore. Kërkesa jon për përjashtimin e gjykatësit nuk ka të bëjë asgjë personale me të. Kjo kërkesë është bërë për çështje parimore. Unë Driton Muharemin nuk e njoh dhe fare nuk dyshoj në punën e tij. Këtë arsyetim nuk e pranoi përfaqësuesi ligjor i familjeve të dëmtuara Burhan Majuni, tha se gjyqtari nuk mund të përjashtohet për çështje parimore. Fakti duhet të mbështetet në leg. Do të thotë edhe kërkesa që është vënë, do të thotë duhet të mbështetet në leg, sepse ligji shumë qartë thotë se kur duhet të përjashtohet gjyqtari. Jo për çështje parimore. Edhe nëse shkojmë në këtë mentalitet, ne kur nuk do të mundem të zhvilluam të thotë sistemin e drejtësisë. Sipas prokurorisë, mbrojtja po kërkon përjashtimin e gjyqtarit vetëm pse ai është shqiptar. Sipas tyre, kjo nuk duhet të ndodhë. Prokuroria nuk ka asnjë kundërshtim për përbërjen e panelit. Sipas ligjit në fuqi, përbërja e panelit gjithmonë duhet të ketë një gjyqtar vendës. Mbrojtja nuk ka sjellë ndonjë shpjegim të qartë se pse antari i trupit gjykues, Muharremi, duhet të përjashtohet. Arsye vetme që ata kanë sjellë këtë është se ai është shqiptar. Përgatësia nuk është arsye vetme për ta përjashtuar nga kolegji. Kryetari i kolegjit të apelit vendosi për ndërprerjen e seancës derisa të vendoset në lidhje me kërkesën e mbrojtjes për përjashtimin e gjyqtarit Driton Muharremi. Edhe seanca e caktuar për nesër u shtyp për 8 orë. Duke bazuar në kërkesën për përjashtimin e gjyqtarit Muharremi, atëherë kjo gjykatë do të ndalojë procedurën më të thjeshtme. Pas këtij lajmi, i dëmtuar Isa Mustafa i revoltuar braktisi seancën. U shpreh kundër vendimit për shtyrje të seancës. Po në fjallën e madhe kam folë gjatë seancave gjyqësore viteve në basë 99, në gjithë njëre kam prezentu ajo se që ka ndodhë në lagjën e Kovaqe në Mitrovicë. Vendimin e gjykatës për të shtyrje të seancës sotit, nuk isha thonë që më shumë e ka në vendosi drejtësi. Palës e mbrojtëse. Kështu që gjithë njëherë, sa e kuptoju në më shumë i përkrajnë palë mbrojtëse, se sa njerës të ekzekutum. Ivanovic akuzot për vrasjet e shqiptarve në prill të vitit 1999 në jug të Mitrovicës, dërsa akt akuza e ngarkon bashk me të tjerët për vrasjet e shqiptarve në shkur të vitit 2000 në veri të këti qytetit.